Kjo është ora e fundit të botës. Shkencëtarët bërthamorë i vendosën akrepat vetëm 90 sekonda nga mesnata, më afër se asnjëherë më parë. Kjo për shkak të veprimeve të Rusisë me armët bërthamore mes pushtimit të Ukrainës, luftës në Gaza të Izraelit që ka arsenal nuklear dhe përkrajsimit të ndryshimeve klimatike, si faktor që po na çojnë drejt një katastrofe globale. Buletini i shkencëtarëve atomik, ashtu siç bën vitin e kaluar, e vendosi orën në 90 sekonda deri në mesnatë, pika teorike e zgjësimit. China is increasing its nuclear arsenal. Kina po rrit arsenalin e saj, tani ka 500 armë bërthamore, dhe për herë të parë, të paktën në jetën time të rritur, tani po flitet në Washington se arsenali bërthamor i SBA-s do të duhet të rritet gjithashtu në mënyrë që të përputhet me arsenalet e Rusisë dhe Kinës, së marra së bashku. Pra, në shumë mënyra, ne përgatitemi për një garë armatimesh në tre drejtime, e cila është e pa precedent dhe mjaft shqetësuese. Kështu që tabloja është mjaft e zymt në anën bërthamore këtë vit. Një tjetër shqetësim përbën dhe zhvillimi i lartë teknologjik, me shkencëtarë që thonë se inteligjenca artificiale po del jashtë kontrollit. Organizata jo fitimprurëse krijoi orën në fundit të botës në vitin 1947 gjatë tensioneve në luftën e ftohtë, pas luftës së dytë botërore, për të paralajmëruar njerëzimin se sa afër ishte shkatërrimit të planetit.